Gjyqtari Bujar Musta, i njohur edhe si hamshori i gjykatës së Elbasanit, pasi ka ngasmuar seksualisht vajzat e administratës, mësohet se është shkarkuar sot nga detyra si korruptuar i paaftë dhe i lidhur me krimin. Vendimi i shkarkimit do të shpallet nesër nga komisioni i vettingut. Gjyqtari Bujar Musta, i cili në fakt komandon gjykatën e Elbasanit, u paraqit ditën e djeshme para komisionit të vettingut për të njohur me dosjen e hetimit të veprimtarisë së tij në drejtësi. Hetimi ka zgjatur rreth 20 muaj dhe kanë marrë pjesë edhe përfaqësues të SHBA-BE. Pjesë e dosjes ishte edhe një raport i shërbimeve sekrete ku gjyqtari konsiderohej si i korruptuar. Raporti është përgatitur nga Shërbimi Informativ Shtetëror në bashkëpunim me Drejtorinë për Parandalimin e Pastrimit të Parave dhe Drejtorinë për Sigurimin e Informacionit të Klasifikuar. Shish ka mbledhur informacion duke konkluduar se Bujar Musta nuk duhet të shërbejë më në drejtësi, pasi është përfshirë në afera korruptive, veprimtari të paligjshme dhe shpërdorim detyresi dhe ka lidhje me botën e krimit. Musta u mbroi duke thënë se ka marr vizë nga ambasada amerikane për të udhëtuar në SHBA. Çështjen e vizës gjyqtari e ka përdorur edhe në Elbasan duke e paraqitur vetë si gjoja personazh që ka lidhje me Perëndimin, por hetimi nga vettingu ku kanë marr pjesë edhe hetues nga SHBA-BE konfirmuan edhe një herë raportimet në media se Musta është thjesht një matrapaz që ka përdorur çekiçin e drejtësisë si çekiç korrupsioni për të bërë para. Jo vetëm Shish dhe DSIK, por edhe ish KLD-ja dhe KLG kanë hartuar një raport sipas të cilit gjyqtari Bujar Musta ishte i paaftë se ka marr vendime të paligjshme dhe u sjell pasoja të rënda gjyqtarëve shqiptar që kanë kërkuar drejtësi në Elbasan. Bujar Musta del edhe në një dosje të rëndë që është sot në duart e SPAK-ut. Më parë për të ka pasur 6 dosje të tjera, por që ka arritur të mbyll. Ndaj gjyqtarit Musta janë depozituar 31 denoncime nga publiku për afera dhe vendime të paligjshme. Komisioni i vettingut ka analizuar denoncimet dhe ka gjetur probleme shumë të rënda në dosjet që ka pasur në duar gjyqtari Bujar Musta. Çdo dosje Musta e ka parë si mundësi për të vendosur gjoba dhe marr para. Nga hetimi ka rezultuar se Bujar Musta kishte fshehur dhe mashtruar edhe me pasurinë, një konstatim ky i natyrshëm, nisur nga veprimtaria e tij e zezë. Ai kishte blerë apartamente me gjysmë çmimi dhe nuk mbulonte pasurinë me të ardhurat të ligjshme. Ministria e Drejtësisë kërkoi në vitin 2012 shkarkimin nga detyra të Bujar Mustës pasi zvarriste çështjet, por KLD-ja e korruptuar refuzoi, vetëm e paralajmëroi. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.